Një anë tjetër ka pasur një zhvillim pozitiv, domethënës edhe me organizimin e Partisë Socialiste në emigracion. Kemi zhvilluar dy takime dhe para të turit të dakordsuar për të takuar shqiptarët Europës dhe jo vetëm. Dhe në Greqi dhe në Itali, takimi nuk ka qenë thjesht një qëllim vetvete, as thjesht një takim pa vazhdim, por ka qenë njëkohësisht edhe një trokitje në derën e shqiptarëve të Europës përtej mureve të sallës, ku ka filluar një punë, domethënëse, për të rienergjizuar tërësisht rrjetin e antarësisë dhe të simpatizantëve të Partisë Socialiste. Turi do të vazhdojë në shtator, duke qenë se për shkak të zgjedhjeve të parakoshme në Londër u bë një problem vete marrja e sallës që kishim prenotuar më parë, edhe me drejtë, sepse në një situatë zgjedhore është normale që edhe ne të shmangnim një takim që pavarësisht se është një takim partijak, apo pavarësisht se s'ka të bëjë drejt për drejt me zgjedhjet në Britaninë e Madhe, sidoqoftë është një takim politik. Dhe po kështu, duke qenë se parashikimi apo përgatitja për të bërë takimin tjetër të Düsseldorfit në një moment shumë afër me ndeshjen e skuadrës tonë kombëtare, nuk do donim që të krijojë një ide e një përzierje të dy gjërave, edhe pse takimi ishte i organizuar pavarësisht nga. Prandaj në shtator do të rimarim përsëri turin, edhe do të zhvillojmë takimet e Gjermanisë edhe të Britanisë Madhe, ndërkohë që do të përgatitim edhe një për takim në Shtetet e Bashkuara. Kjo për sa i përket organizimit në raport me 20 korikun, që është data e kongresit që do të miratojmë sot, dhe dy fjalë të tjera për mbajtjen e kongresit, i cili është një kongres zgjedhor, por përtej zgjedhjes së asamblesë kombëtare, kongresi do të duhet të trajtojë edhe një pasqyrë të gjendjes së përgjithshme në vend, duke projektuar punën për programin e mandatit 4 në funksion të vizionit Shqipëria 2030. Për këtë do të angazhohet një grup i veçantë, por në kongres do të bëhet një përmbledhje, i pasqyrë përmbledhse e gjendjes në raport me Shqipërinë 2030. Pra, ku jemi dhe ku do të mbrim. Dhe e treta, në kongres do të paraqisim edhe platformën e re të përzgjedhjes së deputetëve dhe deputetëve të Partisë Socialiste,
duke u nisur nga eksperienca e zgjedhjeve të shkuara, ku, siç ju kujtohet, ne krijuam për të parë një platformë digjitale të quajtur Deputeti që Duam dhe mblodhëm një numër jo të vogël për hirë vërtetës, shprehesh interesi për të bërë pjesë e procesit të përzgjedhjes deputetëve të Partisë Socialiste. Disa nga të rinjtë që u paraqitën në atë platformë u bën dhe pjesë e listave tona zgjedhore, por në përzgjedhje arshme platforma do të jetë më e gjerë dhe do të parashoh një proces disi më të artikuluar, e për këtë arsye është mirë që të japim vetes kohën e nevojshme nga Kongresi zgjedhor deri në momentin kur do të bëhet edhe përzgjedhja përfundimtare e listës së deputetëve dhe deputetëve të Partisë Socialiste. Këto ishin pikat kryesore që unë dëshiroja të ndaja me gjithë antarësinë e Asamblesë Kombëtare, dhe duke falënderuar mediat për vëmendjen, po e kaloj fjalën sekretarit të përgjithshëm për të kaluar një nga një pikat e rendit ditës. Faleminderit kryetar.